Ky emision mundsohet nga Podravka. Befasit e këndshme krijojnë ngrohtësirë të zemrës. Prandaj, befasoje personin e dashur me shijen e përkryer. Supat e gjelit nga Podravka. Përgatit supën, krijon ndjenjen. Mirëmbrëma shikues të dashur, mirë se vini në episodin më të ri të Pasione Profesione. Kemi një sezon super super të mirë. Këtë herë pra sezonin e 4 të Pasione Profesione, të mundësuar nga Podravka. Mos harroni, jemi në ekranet e juaja çdo të diel në ora 7 pasdite, kurse repriza është të dielën e ardhshme në ora 11 në mëngjes. Pse është ky sezon super i veçantë? Sepse i kemi tre kandidat, tre garus shumë të mirë, kemi tre aktorë shumë dashtur për ju. Shikues dashtëm, po çka ka ndodhur është që mas tre episodeve që i kemi kryer më herët, të gjithë i kanë nga 9 pikë. Pra, tre vende të para i kemi. Po ta shojmë çka po mendon për këtë Dardani. Dardan, shumë i lumtur po dukesh. Shumë i lumtur, e ke fituar një emision. E kam fituar, jam dalë në fonën mos e shes, pse? Hiç ha? Ja. Tretën i të parit, tash. Pse ti je pak më përpara? Unë jam i pari. Ti je i pari. I të parëve. Ma në fund jam vënë parë, se në dy episodet të para më ka bërë padrejtësi, me gjithë padrejtësitë. Në fund do vendos drejtësia veç në fund, i bën që unë jam i pari pa diskutim. Do të thonë me mshirë ata i kanë 9 pikë sa. Ti pari i të parëve, Dardani pra në episodin e parë e pat vendin e tretë, apo? Jo, dytin. Të një duli treti, po. Të një u këthy prapi pari. Kështë që shumë mirë, përshmen edhe na u këzumë të vërtet që u barazut. Ta shë ki Gjulion. Ha, Gjulion e ki... A, ka më mësu Gjulion shumë mirë. Ki më mësu Gjulion shumë mirë. Ka më kujdes për ta me bërë shimë shumë të mirë. Ok, shumë mirë. Mento, Dardani, Obo edhe mentor edhe Garus. Hajt, Dardan, për të pretë Gjulion me padurim, pra në kuzhinën e tretë, tash shohim Fionën. Fion. Ç'kemi? Si, mirë. Halo, mirë. Sa bujte? Halo, mirë. Pa po kish. Mirë, se Fiona ka qenë. Në episodin e parë, vendin e parë, dytin vendin e dytë, në episodin e tretë, vendin e tretë. Ç'të shkon kjo punë? Ç'të shkon kjo punë? Do të thotë se vendin e parë, ja, ja. Shumë sportive. Në sportive. Jo, kënej të dek. Ka fort. Dek me natit. Jo, jo. Mirë, 9 pikë kin vend parë edhe ti. Gjithë janë vend parë. Po, ç'është mirë. Ç'ka po kish hala se po të prest Armando me padurim, për me okay. Përgatit recetën e sotme. Okej, okay. Po. Po, Nasiri vjen tash, edhe në tregon, si po ndihet ai? Këtë në inklap, më... Këtë anash, këtë... Nasar, e kiro pishmë që kjo ardhë? Në pas kënë brusë? Jo, heq pishmë. Heq. Mirë shumë. Kom su pak, jo kom e ditë so, po kom su përgjë shumë. Kom su shumë pe kamarirët, prej kamarirët, prej shankis. Jo, vre. Qa i thënë? Mësusit. Mësusit. Po, mentorit. Mentorit. Inxhinierit. Po. Shefit. Po, Armando mentori. U kam fenomenal për ndryshe. Po, fenomenal. Kom su një atë dy senet mira që i kom përdore dhe në shpe. Një e kom përdore, herë me kalume. Me kom bon shpe. Mishin. Mishin, zdul kur qysh, po. Shpe zdul kur qysh, po, këto mirë. Do s'ta mirë e ka Dardani, që pëllet pyni manë shumë? Jo, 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 jo. Mre, kësë po bëjke sen, kësë sen hizdi, kështë kërë më qytë tash, po. Kësë di zotë jajre boftesh. Okej, okay. Hajde pra, hajde shkojmë, hajde shkojmë, ta shkojmë i bushe. Ajo, hajde, hajde, hajde shkojmë të i bushe. Se i bushi s'po bëjke sen, që po thush? Jo, jo, s'po të një mëjke, thash. S'po të një mëjke. S'po të një mëjke pak, po jëmë fërt. Që këto gati kriti, pas ka bo gati vesh? Kërkaljeta. Kërkaljeta. Si ka gati. Që që kërkaljeta? Kërkaljeta të mas pari qirohen. Po? Qirohen, që të form. Po? Që më imi qitë të. Kërkën këto lus pa, që e në to? Lus pa, se që ka do shtu, jo se... Qebe. Si plastik. Po. Qebe, ambulia të këtë. Po? Unë e thonë që të hiken, që të forë. Gre e bishtër, që në e shëta. Gre e bishtër, që ashtë në. Bishtër, hiken, shkoj bishtër. Edhe koka. Koka, e kom të hiken? Po, po, hiken. Po, hiken kom të me kok. Me kom, tash kjo. A hiken dhe tash. Që kjo bashko të qito, që që kështë? Ue, shkak prejhet. Që sa mirë. Që kështë të e zezabeshe, është zorra.
zorra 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 kryesore e cila është kaka jashtëqitjes. Okej. Kjo hiqet. Mir. Edhe domethënë pastrohet. Koçë po gjallë di. Po shoh. Ona da karkalecat. Është shumë interesant kjo i bësh këta dukën ngjyrë hiri, se na jemi mësuar në pjata mi pa gjithmonë pak si të kuqërrëmt, po çka ndodh është që në shën një farë pigmenti kur vjen në ujë vluma, po, edhe boti kuq. Kur të fërgohet kjo po. Po. Ose kur blohet ose kur të vërgohet boti kuq. I vjen marrë WhatsApp. Skuqet. Ne kemi diskutuar edhe episodin e kaluam që tregoja formën e karkalis. Që, jo, kur të që tregoja ta mund të shkoj formën kështu, ç'ështu, është ç'ështu. Domethënë kur të fërgohet, mledhet. Po mos e lëndni më të kurr krejt, se nëse të kurret krejt, atëherë bjen që është fërgu ose ozi shumë. Domethënë duhet vetëm u afru pak. Apo u boni u. Kina i vjen shumë pak. Shumë pak i vjen. Shumë pak. Edhe këtë zorën, edhe këtë pja ek, mos harroni me ek zorën se është e ithët. Çka keni më bë me karkalisa, atë ka thonë tash tjetër. Çka keni më shtu? Spageti. Ah, spageta. Linguini. Linguini. Okej. Linguini. Lëmet dhe shpageta, këto fërgohen në, dhe me thonë, marinohen apo fërgohen t'i kanë. Po, në vaj. Po, në vaj, masani, po. Këto tjerat, vishtiloj shtë dur se... Po. Mirë? Shëj mëre, kjo fa. Shëna, të shëtë... Dhe me thonë, kanë më punu me vaj. Po. Qka këni mi qitë tjetër me lmesa? Jeza, këni mi qitë? Po, kryp, biber dzi. Po. Ti afrojmë që do t'i kemi diçka. Okej, që këmi kemi biber në zi e blymë qatë për qatë. Kongolesh. Kongolesh, majdanoz, domatina. Edhe pak hudër. Edhe pak hudër. Okej, a do nimi qitë hudër plion a hudër copë? Jo, hudër copë. Hudër copë. Edhe hudra plion është fenomenal. Po, që kështë. Që kështë e vegeta maestrës, pashme biber të zi me krejt me lmesat. Po, kur më kalzun që e kam e posë. Posta me karkaleca, me të kalëzu drejt që më gëzu fërë se këtë gjë specialitet jemi. Nuk e këmë ditë, po edhe receta kjenë gjesh me që kësha menu në vetë me bo dhe receta e maestrës. Kjenë të parafërt edhe me gjithë shefe këmë bo. Mësë thëmë, po nështëta pej krejt gatimeve të këtyne epizodave që i kemi pas, që më ka pëllqy mas shumëti, edhe ka qenë... Herën e kalume që ka qenë bifteku i prim me sësk. Armando, kome vaj? Qysh për shkon të ishe? Mirë, ujnë veshe pas këtë blu, se është të bo gati edhe ju keni me bo posta. Qysh keni me bo postat? Na, postat kemi bo shumë thjeshta dhe shumë të leta. Kemi me bo me krejt perimet, që kam qenë shumë me letë për lukët. Qar perimet? Krejt. Krejt, qka posh aty keni me shi? Spet, gjelbër, spet. Këna me kombinu perimet që... Të kombinuar njona me tjetër? Erzat pëthuaj se të gjitha. Të shojnë cilat shkojnë. Mirë, tash po ma mërmendja që mundet me shku... Po, kripa, biberi. Kripa, biberi, cimet së përdorni. Hudër, po. Biberi zi, normal. Hudër të pluhën, mundeni me përdorë ose hudër taze. Mirë, krejti pas këtë të, posta të janë shumë thjeshta, do të shojnë edhe bashkë, tash qysh kanë mi bo perimet. Perimet keni mi punu në vok, apo? Po. A i qëtë një të një postat prej të njërës në vok, i përzini me perime, a qysh e bënë? Mas pari fërgojna perimet, i zini postat. Dere të zihën postat, kur të kryon ato, tani i qesë me eksilë edhe më fënë salcë. Mirë, a ka në i mënyrë të veçanë të servimit? Të shumë. Të shoj, e sheni, e sheni, nuk do t'i zbulojmë gjithë. Mas pari, Armendi thana, kemi pregadit një recep pak ma thjesht, ma e letë për lukë dhe mek, edhe vetëm me perime. Edhe, di që më zgjate, e këmë pana serin të bo pasta me karkaleca, edhe këmë një dardanin, diqka me tartu, bla, bla, thash, na imi të bo diqka, dhe me këtë thjesht këta, kështu, asë i recepta full senet të mdoja, thash, okej, na do më thonë po hupim. Tardan, pa për të inxunio na i sena ju? Po, do fjallë këmina i thashu në. A po, a? Po, për shtu, po për gjatë. Po, është trener i mirë, Dardoni? Mirë, është, do mësëjmë. Qa kemi me përgatit së nëte? Qa të bëjmë së nëte? Qa thonë, mërë bërba? Qështë kjo pyjtë, mërë bërba? Do e shojmë? Së të dela, lo.
Pierre, mos e latinisht e kam thënë. Çeta po ta përkujtoj. Tagliatelle. Tagliatelle? Po. Tagliatelle janë si tartufi. Na e kemi një problem, masi që s'përdorim shumë pasta, s'kemi përdorur më ajet në Kosovë, ja ka pas makarona, ja spagheta. Po ka të ndryshme, ka makarona, ka rigatini, ka penne që janë ashtu cilindrike. Tortellini çote. Po. Fettuccino. E ka spagheta, linguini, do më thonë edhe tagliatelle që janë si trashta. Me mishkate, me tërmullak. Qasma. Më dhëvojnë tagliatelle me sos, me gjep tartufi. Me sa tartufi të bërë. O, me tartuf. Vete këmë gjithë. Tartufi është shumë interesant. Lexoni për to, se është shumë, shumë edhe gjeni. Mundeni me ble, tartuf tash ka edhe në Kosovë. Mundeni, tartufi është një lojkë. Por keni edhe tartuf freskët. Po. Si pas sezonës që ka, tartufi është një kilë, kushton ma shtrejtë se një kilogram ori më duket. është një kurë shumë e... Atërë duhet kuptojmë, e qmimi asaj varet edhe nga vjesësia që rritet. Do nësëm qëse kemi një tartuf të zi, që është 500 gram, normale që kushton. Kushton edhe 1000 euro kilë, e kushton edhe 500 euro kilë, varet e tregjë. Rekordi për një tartuf ishte diku 13.000 e diçka euro, është disoj. 30.000 euro është shqitur. 30.000 euro. 30.000 euro është shqitur një tartuf i bardh, më zgaboj, a një kilë e gjysë, a një kilë e 700 gram ka qënë diçka e këtilë. Një kilë e 700 gram. Një kile e 700 gram rëshit 30.000 euro tartuf. A unë e veshkën më shqit qash në këmë kushtan. Se pëtoj në rej. Me vitërsi përshkoj e ke punë. S'kështon qash. S'kështon 30.000 euro veshka jote. Mirë me tartuf, që kjo është një risi, pra që me përdorim tartufin në pasion e profesion. Kemi përdorim dhe vesh në këtë radhe kemi, e kemi sjellë salcë, por erës tjetër kena për të sjellë tartuf freskët. Të freskët. Edhe ka një erë shumë të veçantë, kom përdor një erë tartuf, dikush që s'kish përdor ma erë, tha, ku po vjen era, po vjen era plit. Era benzin, era benzin. Era pak si gaz. Kur merrem që të shek kaviare, pasta e tartuf e diçka këtu, zdi shavlojën anë barnatore, anë kushinë, se shumë këtë nësane të reja për mu, edhe plus si era nuk e në të mira, asë një anë shumë interesant. Kesi plin, me talë shumë plinin ftyrës ajo tartufi. Hesh ma mira e s'ka i kaviari, edhe plus e kësha një farë trishtimi se me hongër kështet që në të vetë. Farë të isha ku testa është një farë kërkaleci në gojë. Po, mirë, s'fa të më qare. Qa kene me përdor tjetër, do më përvesh tartufit edhe vezëve të kërkalecit? Do të përdojmë pjata këtë gjera tjera. A, po? Kemi pas shumë të thjesht, edhe normalin me vlerë ushqyëse. Oke, kene me përdojmë do një erës këtë hera ju, a tartufi është i fort? Kemi veç majdanozin, rukullën edhe spinaqin, në tëmë. Mirë, krejtë qenë kanë gati, edhe na jemi gati, tash duhet kanë dizatë fort, shkojnë me njëherë të marketi ETC, hape gojnë? Të marketi ETC, edhe të tregu grup të i barin produktet e tyre që kanë betë pa i marë. Dadan, që përçkan? Mirë shumë. S'ka upë topi, jo? Jo, jo, topi jo, po McDonald's-in. Okej, mere, apë dënë paka ma shumë, s'o api danë? Ama qatë tubë. Qe hove? Qa përma përra? Qe edhe nja? Qe urimet të të marsin? Amra këtë? Krejt po dëna? Krejt, a? E ma dënë shpe. Okej. Shumë. E, tash, deri sa kandidatë tonë, ja fillojmë, u, ka t'i urcu që këndë, sa ja fillojmë përgatitjeve, edhe jënë t'i marë produktet e tyre. Tash, për shka është koha, Dardan, për shka është koha? O, gati brevën e kamo, ti djollë. Po, së pëtën, Dardani, okej. Dardan, o dasht me thonë, është koha për një blok të shkurëtër të marketingut. Marketingut. Verbum.
Sen zdyshëm. Zdysha, po e po që edhe. Kur gjo, hec. A e te këshyrim që apë dhëtë Fiona që tash. Qao ka bon. Fiona veç i pas ka kry, dhe më dhëmë pasta që tash i përvojmë na i këshyrim a i ko... A i ko zimesh, a i ko ma pak zime. Në seri i pat ma al dente, ti i ki tamon al dente. Unë i kam tamon, së unë... Qa ki qëtu? Këtu ka perime, ka qip, ka hudër, ka kpurdha, ka spest kush, spest gjelbër. Paturgjan. A, ka... Kungulesh. Kungulesh, së pujtë e ke zushimi me. Cukini, cukini, kungulesh. Okej. Okay, frangjisht kurzhet. Okej, okay, ka... Jo, nuk ka vaj. Ka butar. Po? Edhe ka krip, biber, edhe vetëm hudër. Edhe hudër plurët maestras. Po. Hop. Ekstra. A e prisha. Po provoj me... Ik, ik! Fajt. Dhe me që kjo është puna jeme këtu, veç me pengu. Psa, po një majnë e sena? Jo, që të shtë e nole që të shtë. Kode? Që të dashtë? Nole, po, se ke edhe izme. Po. Mirë. Që të dashtë? Qarë me lëmje sa i kishit hud, përveç hudës? Vetëm krip, biber të zi dhe hudër, që kash? Edhe hudër pluhën. Sa ma të letë, sa ma të letë. Super, super. Edhe linguinit ko kanë kry. Po. A i boni më i të staft? Po, jo. Më shumë, boni më i të staft. Qashtu, hajtë. Hajtë përshkojmë të Dardani. Dardana, po dim veta ju? Po që është po di vetë, mëre? Opa, se ty vesh pëtë një mojnë. Jo, kush, bre, se vre, që të janë propaganda këndër me. Qa ki qitë në sas? Këm qitë gjak sas tartufi, ne kem të sa doze uje që me bëma ma sasë më të mirë. Sa e mirë, era. A për dhe me pas dhe bukë me në gjynë, to? Po, vëlla. A dhe dy speca në fund, me qëta lang me speca këmë fitu. Që të fitë e ke Fiona? Me përgjët me speca. A da opja për men, epizodin e dy që i ka fëtë qëllë, a? Që të pasë këmë me hilin. Me hile. E bifteko, ne. Ani kush po folë! O, zët! Bifteko, ne. Mujtë bifteko. Vesh me pove, u dash me mama pikin? Po, dash. Edhe unë e thëmë që ashtë të si o dash, përsa me bu. Jeta është e pa drejtë. Shumë. Pa drejtësia. Qa ki me bo me makadanoz dhe me spinaq? A petin? Po, këm i lo. Dhe shë këm i lo njëherë. Edhe? Jo, ma vëmë me i bo të gjabi edhe të kjetë, për mi dhonë ma shumë pjesë të ushqyse pjatës. Dhe një hekër, du të këtë ka që shumë pjo. E qëta është e të bu parmigjan? Parmigjan, po. Okay. Jem parmigjan të grija, bëllu e që me thashti. Të e gri, të e gri. Të e gri. Grirëse. Ka talë për grinë gishtin? Këmë e të gri. E griva po këmë pak më herë, të më. Dhe përke, mirë, do më dhe këka pas ka dhe gjesht pak. Ka pak shie të gishtit. Ka pak shie. Okay. Që edhe që kjo, që kjo interesant është. A, kjo është. Qao kjo? Marmolad. Bashti marmolada. Kjo është... Vez karkaleci. Po, pi presu me lindë, më rritë, dhe të bojnë ata bukër, këta bojnë gati. Okej, mi eduku. Mi eduku, mi rritë. Mi që në shkollë. Po. Këm rritë karkaleca shumë një temë. A po, a? A jënë të mirë? Shumë të dukun. A jënë të letë më rritë, shumë të dukun, ma? Djallë të djemë të matën. Mëne po, du me hongër olla pak, edhe këto du me provu. A besh të bo. Këto dikuj si akona hesë, si si ka provu ma iret, po jënë vez. Karkalesit, ki vez të peshkut, vez të riqet detit. Vez ki edhe... Edhe të pullës. Edhe të pullës. Interesant. Shumë mirë. Okej, okay. Ajde tash, a keni nevoj për shefa, për mentorët? Që tash edhe pak ka nevoj për mu. Ma e ka nevoj për ti. Okej, okay, atër mundin i mi thirë mentorët, hajte një mentorët me njerë prapë. Ku jemi bishë. Okej, të shohim çfarë po ndodh te Nasiri se veç janë skuqe, po të dhe vet, karkalesat kanë ngjyrë hiri, edhe ju tregova si hin në flok, bëhen të kuqërremt. Pra bëhen të kuqërremt, çu janë bëu çtu. Jan përzi me këtë perimet, edhe linguinit, çan linguini as kanë. Linguini po. Linguinit edhe të P and K, domethënë është kompania që na ka jap tash linguinit edhe pasta të tjera. Jën aty gati, po më do këtë ishin koza al dente, koza pak zime. Ka është ndrejshën këtu në, me së zime në me... Dhe vënja shtën këtu aty zinë dhe pak zime. Okej. Këtë nga përinë odë Dardonit, e që të më vez karkalicit. Wow, vez karkalicit kanë vendosë moment fundit, miqit. Kjo është edhe... Jën, të lëmë.
fillim. Edhe më keni vendosur në fillimit e keni ditë, ata ju kanë mbledhur me idenë, a? Po pse çka kanë bëu ata? Kakalecët. Ata vizë kakalecët. Po na kemi kakalecët. Edhe kakalecët. Kush e bën vizë? Kakaleci. Çe ku i kakalecët? Kakalecët. Okej, edhe vizë të kuqe. Ëh. Çe hajde po shkojmë. Le gjuje, gjuje. Oh, ata janë vizë që tash më një ara. Ne është kry, kjo kry. Okej. Tash edhe skuqë pak vizë. Super. Edhe shkojmë me. Ju mor kakalecët ata? Sa i rrita i bona burra? Që që të që? Në në mujë që të i këmojë. Rritë në kërkalesat pe i vezve të Ardonit. Pe i vezve të Ardonit, në faqë, pe i vezve të Ardonit. Si kërkalesat të ti. Pa drejtësia nuk o fund, vlo. Ja ka njësë me i vjedhë recetat. Na vëtë kërkalesit, ata vëtë kërkalesit. Na karuta, këne jatë karuta. Na posta, ata posta. Jënë ka i morinë, vlo, si që shbukam fëtyrë, për e me, veç, hajtë. Ok, një pytje e kam. Një karkales të shëtë që nuk i keni pastru. Pse e keni lorë me kokë? Ajo e vishë kokën e ko, dekar në nartë. Mu duk ma... Ma krye malë. Mirë, hajde. Mirë të ashtë në ty, bogatim doket e krytet jo. Veq o krytet, na veq muna me sëgu, kur të jenë nga qëmë kolegte... Hajde, këshuri ma e nga qëmë kolegte Naserit edhe kolegte tu që jenë mentar. Nuk jenë nga qëmë, ja. Nuk jenë nga qëmë, atë në allëm në gjyës të lëmë. Kjo në me Armandën të këshuri ma e nga ti, shkoma. Për ndrysh e era... Qa jeni të bo? Biberi qëtët? Ok, sa mirë pesil. E qysha, a kësi gjallpa të mrena që mu... Okej, është një mënyrë e mirë nëse doni mësë më ju djek gjallpa, nuk e qitë një gjallpën para se me vendosë. Ma asfari mundin e me qitë voj thjesht lullet djelit ose voj tullinit, po pasi që i qitë një, nëse bani edhe omlet, mundin i masi që i qitë një vone, qitë një dhe do gjallpë. Dhe pastaj gjallpa shkryet edhe nuk djekët. Dhe në kjo është mënyrë se gjallpa djekët shumë shpejt. Hoppa, po desha dhone. Koku, të mysim. Më habu Armendi, dush me pas kujdes, perimet mos mi fërgu tepër, me qenë pak të forta, edhe vish me qatë sa një më koncentru, me qenë mirë, të pak të ndëmek, ma si bibojmë thjesht me qenë mirë. Po, prapon e menej që recepta nuk u konë ferë, se ishdo ashtë me qenë të pak të në të tretë, se cili prej neve, ose me pas karkaleca, ose diçka pak ma tepër, jo, onë me pas perime, këta dy me pas shumë sene, për shemblë me qenë aj edhe në fakt edhe Naseri ka përdorë, edhe karkaleca, edhe vest, peshkot, edhe dardani, e paka shumë u dhek jo ferë. Ju s'pas këtë nevoj për ndim, bëllë ju ndimova, e përshkojmë tash me ndimu pak dardani. Dardani gjithmonë ka nevoj për ndim. Apo, dardan? Kam nevoj vesh për drejtësi. Vesh për drejtësi. Freedom, freedom, justice for dardan. Qka keni shtu të salca me tartuf? Gjallë. Ka uj edhe salcë tartufi. Pepi per normalisht, i kina edhe dhe majdanos freskët. Majdanos freskët. Tash, këto taliatetet veç i vendosët, nuj? Po, do jam një minut, më pak minut. A duhet mu fundos krejt nuj apo jo? Duhet mu fundos, ja vetëm duhet të trazuar. Sa minuta kemi bo taliatetet? Një minut e gjysë. A e këshën një aty, sa po shkru në këtu? Veç një minut e gjysë i zinja? Po, përdojmë al dente. Al dente, do më thonë kosat forta? Forta, edhe arsye është sepse duhet dim një veqërive, kena... Duke t'ja kemë në diskutu dhe mërë para për e. Ate, duhet përdorim, pëse duhet përdorim taliatelet al dente, ose pak të zirë. Pak të zime, po. Ate, është mirë me i përdorë, sepse edhe stomaku realisht, ka vështirësi për t'i tretur, dhe një kosisht argjon kalori, nuk fiton kalori. A, argjon kalori për një tretë. Ne hajmë brumë, ose hajmë makaroni, por nuk shëndoshemi. Okej, mirë shumë. Tash, na e dim që i kemi qefe dhe i mimsu që ashtu që mi zi shumë, edhe makaronat edhe shpagetat edhe krejt këto se që ashtu na i kona më shumë. Por nëse i jepni shansën makaronave, pastave, në përgjithsi të pas zime shumë, dhe më thonë al dente atër kanë ju pëlqy shumë edhe kombinohen shumë mirë, edhe e shini veç shumë thjeshtë të keni. Veç e shini në këtu, në se cilin pasta, paketim të pastave, e keni minutajën, dhe më thonë 8 minuta, nëse e zini 8 minuta, bërini me tamën me shtëperitëse që i kemë thonë këtë nërë, që mi thonë tash, me kronometer të telefonit, 8 minuta dhe i nëzini, mësë i këshën e asaj e mbuaj ju, nujtë vlumë 8 minuta, nëse do një mi bo pak ma al dente, i mba një 7 minuta, nëse do një pak ma shumë, 9-10, po mësë i leni shumë gjatë qysh e kemi zakon milion, se qysh të regojo është edhe mirë për tretje, edhe dalin matë mira, edhe kanë mirë përqy ma shumë, besam. Edhe një metod që duhet përdorim, vërtet në i zijem në ujë, por është mirë që gjysmë në
kohës ta bësh nxjerrjes në ujë, ose ti e ke 8 minuta për ta zgjidhur. Po. Atëherë 4 minuta e zgjidh në ujë dhe 4 minuta e zgjidh në salcë. Okej. Makaronat marrin shtjen e salcës. Salcës ty zi. Mos shpërbën. Super. Në goti. Ne donin që ka bëj lidhjen e salcës. Nëse pahiri jesheni që i keni zi shumë, merrni rishtin në ujë të ftoftë. Po. Për mja u ndërprej zirjen. Po kalovi zirjen, s'kemi që e bëjmë. Okej, qka ka pas të mas pari? Ka pas gjallë? Edhe... Majdanoz edhe tartuf. Tartuf, qa jo? A je ka harona qa? Po harë, i përdu me përsëri që me majtë mendë dhe publiku se zdisha ako këtu. Ko gjatë furt ako kanë? Zdisha ako... Edhe pak do zirjen këtu, edhe një minut e gjus janë gati këtu. Dhe më sa të servirit. Sa i përket erës, aromës, pra që kjo Tavolinë ka aromën më të mirën. Ta shohim çysh ka më pas shijen. Një sekond. Shumë aroma e mirë. I merë edhe pastave, a? Okej. Okay. Vazhdojmë pra, të shohim edhe përgatitjen finale tash. Bravo, shumë mirë. Shumë bukur. Te ka bu Armando. Fiona hapo. Okej. Okay, çe iPod? iPod Armando janë rreshi. Un jam ngor me Armando, un jam ka mu Armando në vëlla. Edhe kem kotë mu tash tafçe të mizën ka mu edhe i bishin anaj. Julian, edhe Julian kam nisë me kfjell. Tu i kallëzues anë. Shumë rregull jemi. Me çta dimë kanë im ngor. Peshojm tash që gati kam përfunduar Julio. Është me bo se këtë dekart pak ma i vështirë, që që i Gjulje për bërë, ajte Gjulje, që që qëtë në pjotë? Qëre? Këto shtirë mi kapë. Ti mire, mire, shumë mire pas kemë su Gjulje, na? Përdo këtë Gjulje si më konë... Rëtullatër, qashtë. Qashtë. Gjulje përdo këtë si më konë kuzhinjer profesionist. Ashtë të Gjulje, bravo. Bravo, Gjulje. Si stash me parë. Bravo, ashtë të parë. Shqyrë që pësheni, pësheni kështu, më syte juj që Gjulli është të ndrejq krejt pijatën e Dardonit. Okej, okay, mua Armando më kanë di mu se u dashtë mi qitë pasat pak ma bukur, edhe unë më fakt veç u friksova mas pahiri për më prishën, dhe është bile që të ndimëm. Mirë. Edhe? Dhe më dhënë kemi spinaq, edhe? Spinaq edhe rukula. Edhe rukula? Po. Shumë mirë për duket. Bravo. Edhe pak parmigjan, po na dha kështu gjë. A çe ti ato dhe ti? A çe ti ato dhe ti? A çe ti ato dhe ti? Hajde e mësu. Pak, çashtu. Hajde. Hajde, hajde ma shpejt, hajde se 15 minuta të prit jemi, hajde. Al dente që u zritën në tash, hajde, ja ka një zgodi ma shumë. Tresa, hajde bënën mi bodë dhe pasta. Të në tuti që pita, ka në shti pasol me zia. Ne kemi pasi ide të mirë me maestrën që me bo edhe shpejt edhe përshkak se dyqysh në ndërdijen tonë për kemi që qaj që e bën përveç që e bën mirë edhe shpejt. Se na këto pasat e meritojnë, mos me pas zimjën e madhe, do me thonë shumë zime, po tu i prit ato vetë vetio dhe pse u pregatit pjata, fillun vetë vetio dhe në veti përshkak në zesis mu zi, edhe menoj që po vanohon valla. Mirë pra, erdhë koha që shefat më shku në vendet e të në vetë shku në vërtet edhe mu prezentu pjatat se gjitha janë kry mire pa të nësiri, janë avënu shumë. Ta shemi gati për me i provu pjatat për presim me pa durim me pas se që kanë bo kandidat tonë. Nësiri veç është duke u afru me karkalecat e ti. Linguini al dente është të me thoni zim, jo dhejmë po e zetëm pak ma herë dheri soj pretëm, në ashtë o zi pak ma shumë, është me vez karkaleci, të me thonë ka kungolesha, tomatina, qip, kryp biber, edhe... Edhe? Edhe karkaleca. Të me thonë... Që me të dishysh një... Jo, kështë të thonë edhe gjallpë. Edhe gjallpë, aha, mirë.
Ti si francuz. Si francuz. Si francuz. Gjallë për në gjithë. Full, ta këtë në shpinën. Gjulia, kina i pytje? Mirë është në përgjithësi, nuk është keq, vetëm një sugjerim, ato pomodorit, mund të kësha hequr lëkurën. Ah, tomatinit. Okay. Tomatinit, sepse është edhe e bezdishme kur e konsumon, për qilëzën, sidomos e shume... Që sa i përket livorës domatinës, neve si fëmina kanë tha, hani dardhat, hani modlat me livorës, dhe që aty në vitamina që aty në matë shëshme. Menoj që jo në qilëz, jo nuk pajtona matë meni. Nuk javë arsuetaj. Qatë koment nuk javë arsuetaj. Domatinët me livore. Ta shkato, kërkaljeca nuk jo mja vjek. Azim përmenaj që... që ato e veç për aplauz. Aplauz jo kësha jap. Rap, rap, ka cilën. Falemderit shumë. Shumë falemderit. Naseri u këtu e i gëzum. E, ta shërë koha për Fionën. Ta shojmë se qka po nasjel Fiona Glavica. Hajtë dhe Fion. A e lumëtër me atë që e keni përgatit? Po, gjithësësi. Kur dhëroni pra? Edhe na kemi bu linguini, al dente, i kemi bu sa ma atleta për lukt, janë vetëm me perime dhe me sos domateve. Perime janë kep, hudër, speca gjelbërt, kuq, domatina, e të jo, se s'pon kujtuam të tjeret. Edhe asë gjë tjetër, dhe vetëm sos domateve, ka vetëm krebi bere dhe... Sa duket e pagaturës? Jo, ajo është vetëm për dekore, kemi qitë për para, e pjesa në lartë është e gatuiti. Ah, që... E përziti, e gatuiti. Hajde. Normalisht pasta du tjetë kremoze, që të keta dhe salcën e vetë. Okej, kjo është pra... Preferenca. Qishë për blokët? Zirja është perfekte. Zirja perfekte? Do më thonë të pëlqej? Po, mirë. I bësh të thasan, hesh, s'fole. Qështë të da? E mirë. Kina i komend, anë i. Do të kishtë pak dhe për salca. Po ta shkja përdojnë, pak uftuve, se ta shkja të kaprit, pak e... Veq, shkja e mirë, së shkja këtë që. Shkja e mirë. E zina është të mënë. Okej. Së ta kërkoj edhune, se ta shkja edhune vendosi, së më i pak kërku. Po, edhune kisha pas këtë komend për salë, që ka vit pak mu. Po salca është mranda e gatuar, ajo është ekstra për dekor, po. Kjo e ka salca në vetë, që normal është të thotë, s'monet me kanë. Po të dekori po futët në kafshatë. Se ka edhe nalë salca, po ju është e të prumë, se vetë e thashtë, vishë me perime është ma e letë. Sa ma e letë. Ma e letë, pra, për kërë keni, dikon, mi që di shka në spital vend për të kohë. Për lukë të letë. Dardonin, a me thirë Dardonin, a mas me thirë Dardonin. Daran. Apo vjena ju? Dardoni ka pas një aroma e kësaj ka qenë janë zakonëshme. Shumë e mirë. Kështu, pa afroj më ofri bushit. I bësh, mësh më provu pak. I bësh, apo i bësh. Këti thash, këti e nga trova. Unë jam i bushi. Për që do të është të... Taglatela, po mo, bre mo. Qa përdojnë? Taglatela është kja me... Që a dënuat për emra? Okej. Ne... Hiq më stani në Dardan se unë e kom vetër, këtu nësë zbëlqen vendimi, këtu në unë e vendusi. Tri epizodë... Ta munën ka njerë me pas i nati, jo s'pindimoj kandidatit këti, jo s'pindimoj të ati... I besh i mirështë. I besh? Ka të zanë ati qka? Se... I në fashtë ati i bushit. Gjulia, për shmer qatë? Për e mirë. Veç... Dishka ko shumë. Qa ko shumë? Dishka shumë kohë, e? Ko shumë shpaket, e kom që e shumë shumë. Me njës nga prezentove pjotin. Po shumë latë vlojnë, ndesha në prezentove? Ja, ne, jak ne, lirë! Erzine, kja, erzine... është du me thonën... Pak, kuda kënë dashë mësë, milon pak matë fërë. Këtë në pak matë fërë të vetë, ha? Po, më shë, dhe me në ratë fërë. Këtë dhe ka, kjo? Talente. Talente, është marë shuji, se ma Si shumë tartuf, ha? Po ta është një pytje, kombinimi i vezës, se qenë kanë kogjat gjelpt, ha? Edhe i parmizonit, po më duke të pak më s'ka më shumë krypë si që duhet. Mu më duke pak se gjelpt, duke pak se pak s'pitetë, që në më duke mu. Po shtës... U më rëdham pe i bishit se e kom rritë me qëtës durë. Në më hëndaj ku artë, e veç vëtë ka di me thy. E kom su me qëtë pashteta, me thy vë, qysh me pjek, qysh me anej, në fund më më kritikon pjatën.
Po i bësh këtë qatë dhe në vlopi me i ki. Po nejse, nejse, hajtë, për mirë kuptojmë kësa here. Po dhe mirë kërkap. Unë i pota dhe vezë të fresa, të kërkalitë, po? Më mërë në ta i përdore në kërkalitë, të rrethen. Po. Ta në tash i përdore të që e më prish. Ta që i kanë me të vezë të këshia. Po, vesh vezë të këshia. Të provoj dhe vëllë. To që s'pa qedit. Po. Po. Ta ja pa të mendimi dhe unë bërë. Normalisht, prap, e shikon që e shkërmoze, të reguaj pra që shikohesh. Gjulia, se ka të shke që ka shumë kryp nuk të dim. Po, për shkak edhe të... Po, vesh pak ka dominim. Dominim. Dëmën kështu si erë që nga shumë e mirë si aron. Saksa që ka dhe kryp. Shumë e mirë. Shumë e mirë. A mo, pak ka erë, ta dhe pak e gjelë, që dojmë. A ka ma shumë kryp se që duhet? Ka. Ashtë se duket edhe salca ka dhe pritë. Po, se duket salca ka dhe pritë. Ko ka dasht me u fare. Ko ka dasht me këpu salcen para se me vendosë, se kur jeshtu edhe krypa edhe djati edhe qita këtu, pas taj ka pas shumë. Një dalaver të kam bërë. Një dalaver të kam bërë. Një ka s'ki pun të mirë me drejtësi. Falimderi shumë. Një man bërë. Një man bërë pak. Kani, këti mojmë. Këti mojmë që tash. Se tash e kua dhe vendimaris. Nga kemi mi diskutu, gjitha këto, për njëherë, kandidat ton duhet me lëshu studion. Pra, i pam, i ndëgjum komentet, ka gjithat barabarta, ka gjithat kemi me pas fështir me vendos, pra, kush do tjetë fitus i epizodit të 4-t, po derisa na vendosim përfundimisht, do të shkojmë me një blok të shkurtër të marketingu të mësaroni, se pasion e profesion mundësohet nga Podravka. U këthyën prapë me pasion e profesion është koha e vendimit. Kush do të fitoj epizodin e 4-t të sezonit 4-t pasion e profesion të mundësuar nga Podravka. Vendosëm bashkë me mentorët tonë se kush është fitues. Momentalisht i kanë 9 pikë të tretë. Naseri, Fiona dhe Dardani. Po kush do të ketë vendin e tretë? A është Naseri, Fiona, apo Dardani? Pozitën e tretë, si pas vendimit, të juri son sot, e merë Dardani. Këmë nushit Gjulli është mas kësaj këtë. Ta është pëdija është Armando i Bishi. Kjo është si bruti me Cezarin, është. Së përdi cilë është bruti. Së mi më qitë në vend të retë, nuk ka pas logik. E po, prapë, dikush gëzohet për fatkecin. Jo, së fatkeci, për idhënimin e dikujt. Po, të ashtë të shohim, kush do të gëzohet përfundimisht në këtë epizod me fitore. Dhe fitues i epizodit të sëtëm. A është Naseri, apo Fiona? Dhe të jabojmë, si narator të Shqipëris, a është në Naseri apo Fiona? I fituës i këti epizodit të pasion e profesion. E ja pra, pe këtu i të folir, e fyrit. Ta shohim. Që shë kanë? Ta shohim. Ta shohim. Dhe tani, me njëherë, që kusë dashtur, do ta shohim se kush është fituës i këti epizodit. Është pra Naseri Rafuna. Tirona, kaveta tona. Ori, ori. E, të më... E kështë urime. Naser, Naser, adek, që me bo, ne? Në i kiverin, ti arru që shfitur. Qërë, no, durate. Atere, atere. Një e kultur. No, bre, në Naser, kështu. Ne, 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 ne. E që këme gatua? Urime, urime. E kom ditë për benin e parë, faliminderit shumë. E kom ditë. Erën atje jam nisha që ma prishke erën tem këtu. Unë e përshëm fakt si fitore, se pibjan që une me perime, me një recept shumë të thjesht, vetëm me sos domateve, kom ri me mujt Naserin, jo Naserin se kom mujt, po e kom mujt Dardanin, me tartufe dhe me kaviare që kam bua aty, kanë qitë ma shumë kryp. Dë më thonë këtë pjotën e fundit, këtë që am ka një mu Gjulio, ka me qitë kryp. Që ato ka qitë me shumitë, vlo. O Gjulio me se prek, më për më së gëtë, je thasë hajtë se di, hajtë ashtë talon pak me bo praktikë, ma ka mu shkryf në fjatën. Për me qëkë Gjulio edhe më ka bon dam pik, edhe më pregatitje. Përshtu vrapa o rej me tatoj, në fund jemi, okej.
Fitus brajt një epizodi është asenje pat pjatën matë balansume, vesh një koment ke komenti që tomatinit, livorët, ka qenë mirë me i hek, po qka pëndodh tash, pëndodh që kështu është radhitja. Ishin me nga 9 pik, pra të treti i kishin 9 pik, po momentalisht udheq Naseri me 13, jo me 14, me 14 kështu të upë një, 14 pik i ka Naseri, 12 pik i ka Fiona, kurse 10 pik, momentalisht, i ka Dardani. Halo, po kjeshin. S'pëlujna, mo. Pra, rezultati është 14, 12, 10, dhe me këtë rezultat në kalujmë me njerë në epizodin e radhës. Mos harroni se pasion e profesion transmitohet çdo të diel në Klan Kosova. Apo jo, Naser? Fenomenal. I përgëzoj që jenë ferë. Po. Dhe me thonë, juria, komisioni, me gjithë ty. Bravo. Bravo. Fitus, pra kemi në Naserin, pra rezultati është 14, 12, 10, mos harroni çdo të diel në ora 19 në Klan Kosova. Pasion e profesion e repriza është të dielën e ardhshme në orën 11 paradite. Kurse fituesi i përgjithshëm pas 10 epizodeve të këtij sezoni do ta fitojë një udhëtim ekskluziv nga As Travel. E pasion e profesion mundsohet nga Podravka. Hajt natën e mirë. Unë po mendoj që deri tash jemi shumë mirë, në fakt jam vetëm 2 pikë mbrapa prej vendit parë, prej Naserit. Kështu që janë edhe 6 epizoda tjera që më i me tregu vetën, më i mi mbledh forcat edhe me dojnë venin e parë. Ky emision mundësohet nga Podravka.